Mbrëmja e së martës ka rezultuar fatale për 29 vjeçari me inicialet e K banues të fshatin Zhym të Lushnjës. Policia ka deklaruar se rreth orës 23:40 minuta i ka humbur drejtimin e makinës duke dalë nga rruga. Si pasojë e plagëve të marra, i riu ka ndruar jetë në vendin e ngjarjes, ndërkohë edhe pse u cilësua aksident. Policia shton se ekspertët kanë mbledhur prova për të sqaruar në mënyrë të plotë rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë.